Vishë prizmës. Dje sigurisht që nuk kisha kohë të përgatisja dhe emisionin edhe njëkohësisht t'i jepja edhe lajmin e madh që natyrisht e keni parë te TV Kopliku, jashtëzakonisht qartë dhe mirë. Më në fund Partia Demokratike bëhet me vulë. Realisht, shumë mirë kanë bërë që ja kanë kthyer vulën Sali Berishës. Partia e tij është. Partia e tij edhe njëkohësisht atyre njerëzve që janë shumica. Nuk mund të ishte partia e të emëruarit të Sali Berishës, dikur kryetar partie, ju kujtohet, kur ishte bënte zgjedhjet për dalë kryetar partie, Lulzim Basha që përjashtuosin 15,000 antar partie, dhe konkurentin tjetër, i cili vdiq më vonë në aksident automobilistik. Ju kujtohet ku ishte i dizenjuari dhe sa u akuzuan si antar partie për hatër të Lulzim Bashës nga Sali Berisha edhe nga gjithë ta që i bëjnë sot e quajnë Lulzim Bashën trathare bashkëtor me Edi Ramën. A ju kujtohet? Ne jemi popull me memorje të shkurt, po sot nuk ka nevojë ta kesh memorjen e shkurt se janë videot edhe fakte. Megjithatë, shumë mirë. Edi Rama më në fund bën një nga veprimet më fantastike, i kthen vulën Sali Berishës me gjykatat, cilët Sali Berisha ju thotë janë gjykatat e mafjes, e drogës edhe korrupsionit. Dhe me që janë gjykatat e tilla të mafjes, drogës dhe korrupsionit, ato, duke qenë të tilla, ja dhanë vulën e partisë Sali Berishës, i cili është në katë në. Këta janë mrekullirat që ndodhin me një parti e cila jo vetëm që s'ka bisht as kokë, por është edhe gjëja më e pa skrupull që mund të ketë ndonjëherë në politikën shqiptare për fatin e keq të demokratëve, për fatin e keq të idealeve që konsiderohen tash në mënyrë groteske dhe cinike të dhjetor. Miss Prismus, Mark Twain në një nga kryeveprat e tij, jo vetëm për fëmijë, por edhe për të rritur, që quhet Princi dhe i Varfrit, ka një skenë fantastike ku del në plan të parë vula. Sigurisht historia është midis dy çunakëve të ngjashëm, shumë të ngjashëm me njëri tjetrin. Njëri princi, kurse tjetri një i varfër. Ngjarin kaq shumë sa mundi ngatroje në mënyrë të jashtëzakonshme, në mënyrë të menjëhershme. Dhe për një ironi të fatit, i varfri përfundon brenda pallatit, ndërsa princi jashtë pallatit, të ndruar veshjes. Pra i varfri i veshur si princ, dhe i princi i veshur si i varfër. Princi sigurisht përfundon rrugë edhe i trajtuar keq ke familja e të varfrit dhe i varfri në botë. Ndërkohë që as kërkush nuk i besonte, se njeri thotë unë jam princ edhe meni për të shmandur, dhe tjetëri jam i varfër dhe poj, po me të njëtë të shmenduri. Skena është e tjetë. Sigurisht që i varfër i shkoj në palat rekuizitet e mëdha të një princi. Midis tyre rekuizitave ishte edhe një vulë. E shikonte, ishte e praruar, e bukur, e artë, e rëndë, siç kanë qenë vulat e princit. Dhe nuk pëjgjente arsye për çfarë është. Nuk pyeste dot edhe për çfarë shërbet. Se sigurisht nuk ta besonin, po ti thonin prapë është i marrë. Në një moment, shikon që ka dhe arë. Dhe me njerë i lindi ideja. Kjo vullë shërben për të thyrë arë. Dhe me të vërteta i thyrën të arët në mënyrë të shkëllqyshme. I varfri, sigurisht, i bërë princë, gjeti punën për vullë. Dhe kush ishte puna më e mirë, e kësaj vullë të rëndë, të madhe, thyrëja e arë. Nuk ka gjë më të bukur, se sa të thyesh arra me një vullë kaq të rëndë, kaq të bukur, kaq të madhe. Dhe besoj se edhe kjo e ka gjetur edhe vullën e Partisë Demokratike. Kësera. Po vazhdoj me një nga ato barçaletat të cilat sigurisht duhet të shohin dhe të thonë ku është respekti. Po dëgjoja për para një lokali dy persona duke thënë, qam duhet mu bashkia, ma qana ban bashkia ne qa.
Qa kujton se për në bashkia, ajde e marë bursës, më duhet gjatë tipike e mobetit, jo vetëm Shkodër. Qa e në këto bashkije, qa, nejse. Kështu ja thotë nëne ati. Mirë po, në ato momente po kujtua një parcelet e dalin nga fillimi, mas në ledes, me një mjek, shumë simpatik që bënë humor, jo Shkodran. Të mjekur në fillimet nga 93, 94, 95, diqka e tjetë. Jo mas në atë shtatës. Ishte smur dikujt nana dhe sigurisht kjo ishte mjek i një orë, vjen, e merë telefon, të kam nana smur, të mjek u shkret në atë ko, shiko dhe se s'ka mas makina, s'kur gjë. Jo, po më marë taksi, të të po dhe vjetë marë të qëjtë. Bukuri, merë që ishte diku, në katon më lërgë. E merë, e qënë, e viziton nana, një epilacet, e kuron aty për aty, e shpëton, ishte dhimje, stomaku, e shëron, edhe vjen puna pastaj, natyrisht, kthehet bashkë me taksistin edhe taksin edhe mjekun, edhe taksistin i kërkoj 15.000 lek. Kur vjen puna, te mjeku, dhe t'jep të paret, i thot, dhe jep një, si me thani, 5.000 lek. I thot, qa e në këtë lek? Pse thot, nuk janë normal? Po mirë marë të zëtni, i thot, ti dhe taksistit 15.000 lek, se aq kërkoj, aq i bate puna ati taksistit. Dhe mu dhe të mje 15.000 lek, po mirë marë, kush ta shëroj nane, dhe, taksisti, apo unë? A, fali, dhe, për shëta, sa do të me dhanti, po minimumi 3.000 lek, ma shumë se taksisti. Shiko të shi. Edhe këtyre që thot, qam duhet bashkia, qam duhet kjo, po mirë marë, ti shoki ditur edhe i mrekullueshëm. Kush t'i shtron rrugët? Nuk t'i shtron bashkia, apo i shtron ti vetë? Apo taksisti? Kush t'i rrugullon kanalet, kanalizimet? Kush t'i pastron qytetit? Taksisti apo bashkia? Kush t'i bashërbimet? Taksisti apo bashkia? E shi, këto delire cilat vazhdojnë edhe në 2024 në këtë lloj mënyre, duhet patjetër që të marrin një lloj përgjigje edhe nga shumica e njerëzve, sepse kjo e folura kështu pa dogan, me një mospërfillje ose me një marrëzi kaotizmi në mendim, dhe ka pajdellekur në mënyrë idiote në mënyrë trashanike, sepse s'mund të thuash që qatë duhet mu bashkia, qatë duhet të bashkia, ajo të bënë shërbime. Kur ti vlerëson, që ajo të bënë shërbimin, të bënë pastrimin, të kryon kushtet për të jetuar më mirë, sigurisht këto kushtet nuk ti bënë taksisti, po ti bënë bashkia. Dhe pra nëjë duhet respektu, ma te për bashkia duhet pagu edhe ato taksat e asaj bashkis, por si do qoftë, ku do që tjetë, ku do funksionon sistemi taksave, sepse nuk mund të thua që qam duhet bashkijat, kur thua pastaj na myti pisteku, na myti kjo, s'ban kjo, s'funksionon kjo, s'ban kjo, s'ban ajo. Dakor, tjetra që desha të them është dhe të bizedoj me ju është koncepti narkoshtetit. E disa kollaje kanë këtu, këta që thonë qam duhet bashkija dhe kujtion, këta që flasin për dit, narkoshteti, mafia, ky është kështu e ky është ashtu. Dakor, okay. E kanë idejnë se kush është narkoshteti? Dhe apo ju tregojnë se kush është narkoshteti. Narkoshteti është një imitacion. I vogël i joni ka qenë dikur Lazarati. Është një zonë ku nuk futet shteti, nuk futet policia. Nuk funksionon shteti fare. Dhe aty mund të bëjnë çfarë të duan ata. Ky është narkoshteti. Dhe këtë narkoshteti ka ngritur vetëm Sali Berisha. Drogë mund të mbillet, por narkoshteti do me thanë që shteti mos të futet dot në teritorin e ti. Dhe çfarë po ju tregojnë? Një Meksikës, një Chapas. Një zonë aty, afër Guatemalës, ku bëhet tregtia e jashtëzakonshme e drogës. Nuk është më tepër se 1000 kilometra me territorin, 800 kilometra me territorin amerikan, shteti më i fuqishëm të botës. Aty kemi të bëjmë me narkoshtet, sepse additional të gjithë bandat largojnë një qytet komplet. Që nuk e shqiptoj dot emrin atë qytetit, është çuditshëm. 4200 vet i largojnë, është një qytet i vogël, fshat, i thonë, po është qytetë. Ju thonë, apo largoheni njësoj si Miloševiqi, ju thonë dhe Kosovarëve. Shkujnë me armë, garda nuk hynë dot, ose hynë me vones, policia federale nuk hynë dot,
vrasin edhe njerëz, përdhunojnë, dhe nxjerrin njerëz banorët. Dhe kush janë? Janë interesat e drogës. Janë interesat e jashtëzakonshme të rrugëve të drogës. Dhe ky është narkoshteti. E disa kollaje është ta turprosh vendin tënd në Evropë, ku do duke thënë narkoshteti, raj 3 që hëngri trut tash nga Meloni. E shemën, raj 3-shin e komunistave, e shemën, e grin në pushtet. I thanë shko, jo vetëm raj 3-shit edhe atyre që përfaqësojnë politikisht mrapa, po dhe atyre që duan me pa tjetër të në Shqipërinë, se këtu është halli. Mu pak më bënë sepse mundën të akuzojnë e të shajnë kryeministrin. Problemi është se kur merren me Shqipërinë, i thonë narkoshtet. Narkoshtet, i thonë këta që janë brenda, i thonë narkoshtet, kishin ndërtuar narkoshtetin e tyre, Lazaratin, dhe narkoshtet, në të vërtetë, dikush është Çapasi. Është Meksika, janë vendet të ndryshme në Amerikën Latine ku komandantëve dhe baronëve të drogës ju teket, me thonë, ma pastrohat zonën, atje nuk e dua as me fshatar, as me katonar, as me qytetar, i du t'i nxjerrësh jashtë. Dhe kështu kanë vepruar. Dhe vetë presidenti i shtetit detyrohet ta pranojë, se dhe ai nguron ta pranojë, dhe thotë po, kështu ka ndodhur. 4200 banor janë larguar me dhun nga banesat e tyre, sepse aty është narkoshtet. Tashi, sigurisht që ka edhe këtu që mbjellin drogë, dhe sigurisht që ne i dimë edhe se mbjellin drogë dhe përdorin drogë. Dhe nuk është se është tani. Por ama dhe luftohet, dhe kontrollohen, dhe bijen edhe në burg, dhe arrestojnë, dhe i sekuestrojnë. Është ashtu, po ka edhe kështu, ama shtetë, që mos të futet do të sinë Lazarat, ta harroj këta që thonë narkoshtet, se mund të ndodhin ma. Jo vetëm kjo, po së ndodhin edhe disa gjera tjera që tjenë bankat, që funksionojnë në bas të Lazaratit, si funksionojnë në kohët ati që është në katë nanë dhe që ka marë vullën. Këtë desha të them, konceptin, sa kollaj është thuash narkoshtet. Narkoshtet është thosh gjysën e Shkodrës ose periferinë e saj, ti thua se diçka keni, ju nuk keni lidhje më me shtetin, as me bashkinë, as me shtetin shqiptar, por keni lidhje vetëm me ne. E ky është narkoshteti. Dhe jo vetëm një katunë, dy katunë, po gjithë Krajinën. Edhe bile me të zjerë dhe preshpijet, dhe dan dhe arrati. Tjetra, në një prej atyre galerive, muze, treja, është vendosur kote fundin një piktur e mbretit Charles, këti që sot. Një piktur modern. Dhe sigurisht, në Britani, po dhe në disa vendet tjera, të botës janë mësuar disa aktivist, animalist, po, animalist, në mbrojtje të drejtave të kafshëve, por edhe në mbrojtje të drejtave të shumë gjëra, që prishin piktura, prishin, po di, me boj, ju ven, gjëra sipër, nuk e di, letra sipër, i fyen, sepse bëjnë protestën e tyre, është bërë zakon që këtë protestë shoqërohet me një veprim vandal ndaj veprave të artit. Mirë kjo që ishte një pikturë e re dhe vepra arti e re që sigurisht ka vlerën e saj. Por kanë dëmtuar ose kanë tentuar dëmtojnë edhe vepra shekullore të artit, të pikturës, aktivist tillë. Sigurisht kanë bërë protestën e tyre, janë animalistë dhe e kanë mbuluar me një letër, një fytyrë duke e fyer figurën e mbretit të tyre, sepse britanik ishin ata, dhe duke thënë fjalë që sigurisht kishin bënë edhe me talje, duke imituar disa skeqe të narrativave dikurshme, pikërisht për të bërë protestën e tyre. Fatmirësisht e gjithë piktura ka qenë mbluar me një letër film të tej dukshëm për mbrojtur dhe nuk e ka gjetur gjë, por veprimi i protestës animalisteve është po kaq barbar sa vrasja e kafshëve. Dhe më thënë, këthimi në irracionalitetin e dëmtimit, e vandalizmit, nuk përbën një ndryshim të madhë me vandalizmin me atë që e qujnë atë vrasje, trajtimin e keq të kafshve. Sigurisht edhe unë jam mbrojtje të kafshve, po njeriu vret kafsh, sepse sigurisht nuk është se ka një dalim të madhë të vrasës një derë të butë nga i derë të egrë, dhe atë të butin e ha dhe atë e konsideron në gja normale, ose edhe vich, ose edhe dele, ose se sa, këtë tjetër një cili sigurisht është i egrë, por është gjallës. Kështu nuk duhet kishim prekur fare, njerëzimi duhet kishte shkuar, të ishte vetëm i gjelbërt, dhe bile mund të qohë është edhe një
protestë tjetër që edhe gjërat e gjelbërta janë gjallësa, nuk duhet i ham, atëherë duhet të vdes njerëzimi. Deri këtu është një marrëzie jashtëzakonshme, histerie e cila pastaj shkon deri në vandalizmi për të prishur vepra arti, sepse ti ke një të drejtën tënde të ideve, televizive shoqërore, bie fjala animaliste në këtë rast. Po ka pasur edhe vizë të tjera të cilat kanë prishur vepra arti. Nudo nga më të ndryshme dilin vajza dhe piktura që kishin nga 200 vjet dhe ishin kryevepra botërore, mundoheshin që të prishnin. Këto janë vandalizma të cilat sigurisht nuk i bëjnë nder as kërkuaj dhe tregojnë që edhe shoqatat në përgjithësi kanë filluar të devijojnë pak nga, jo vetëm nga morali, po edhe nga psiqika normale e njerëzve të cilët sigurisht çdo lloj vandalizmi e dënojnë, edhe nuk kanë nevojë një vandalizëm të jetë mirë dhe një tjetër të jetë më i keq. Nuk mund të ketë dy standarde. O je vandal o nuk je. Dhe vandalizmi sigurisht nuk është gjë e mirë. Është një moral i shturur, i keq për gjithë botën. Tashi, tjetra ishte Fredi Beleri i cili po randeron duke përfaqësuar Greqinë në Parlamentin Evropian. Po si po randeron? Fredi Beleri është një shqiptar kriminal, i dënuar 3 herë, i arratisur, sot në burg, i dënuar për grabitje armësh, i akuzuar për vrasje, i akuzuar për shpifje, për po theme, atë fyre dignitetit kombëtar të vendit ti, dhe njëkohësisht për vjedhjen e fundit të votave, për transformimin e votës. Me një fjalë, është një kriminal shqiptar, se nuk është as grek, është shqiptar, është origjinar shqiptar, i cili i bënder Greqisë. Është një kriminal i dënuar, shpeshherë ka ikur nga burgu, nuk ka bërë dënimi, është dënuar nga 3 gjykata, nga 2 shqiptare dhe nga 1 greke, dhe sigurisht ky lloj krimineli do të përfaqësojë Greqinë. Çfarë është kjo? Po kjo është e meritueshme. Grekët sigurisht e meritojnë të kenë një shqiptar kriminal si përfaqësues të tyre politik në Parlamentin Evropian. As mos i vi keq kuj. Në këtë drejtim nuk duhet i vi as kërkujt keq. Ai është arrestuar 95 me armë, të vjedhur në Shqipëri. Është dënuar nga gjykata greke. Dhe këtu është krimi i parë. Pastaj e fyrje dhe kërsnim kushtetues për vendin e tij, tashi për grabitje votash, për pagesë votash, dhe sigurisht ka akuzën më të madhe, e cila sigurisht nuk u bë mundur sepse grekët nuk e lejuan ta merrnin parasysh, dhe njëkohësisht ta hidhnin në gjykim, siç është vrasja e 2 ushtarakëve shqiptar në postën e fafshë të peshkëpisë. Dhe ky kriminal shqiptar, i cili bën si Vorio Epiriotas, përfaqëson Greqinë demokratike, moderne në Parlamentin Evropian. Nuk është hera e parë që e bëjnë këtë punë. Sigurisht që për grekët është nder që një kriminal, për më tepër shqiptar, ti përfaqësoj ata politikisht. Ata e meritojnë politikisht këtë. Nuk e meritojnë gjithë populli grek, sigurisht. Unë nuk jam njëri ka që pavëshirëshëm, sa ta them këtë. Po ajo pjesë që ka kandiduar, ai kryeministër, ajo pjesë politike që ka dashur të përfitoj nga Fredi Beleri, nga një shqiptar kriminal, sigurisht është pjesë e cila turpin e ka ngërën shpesherë me bukë. Dhe sigurisht për të është nderë që një kriminal shqiptar ti përfaqësoj politikisht grekët në Parlamentin Evropian.